Besoj se jemi duke luajtur një European me skuadra shumë të forta dhe për mua nuk ka ekip parë, dytë ose tretë, sepse gjithë lojtarët kanë kualitet edhe dim që duhet me përgatit ndeshën shumë mirë, sepse si thati, besoj se ato lojtarë që dhe luajtur tani duan të mbindur trenerin me dhonë nëjë gollë ose nëjë asist, por ne duhet me bon ndeshën tonë, me kualitetat tonë edhe mu fut ndeshë për si thash aq para për me luftu për çdo pikë, për çdo top.